27 janari është vendosur në kalendarin e historisë ndërkombëtare si dita botërore kushtuar kujtimit të viktimave të Holokaustit. Është pikërisht dita ku përkujtohen miliona viktima të gjenocidit të gjermanisë naziste gjatë luftës së dytë botërore. Për këtë arsye, Universiteti Femiagane në Gjakov për herë të parë shënua në organizim dedikuar kësaj dite. Në fjallën e ti përshëndetse, rektori Artan Nimani, tha se edhe Gjakova i bashkohet botës demokratike në përkujtim të kësaj date. Kjo ditë është ditën e rimkembjes së njerëzimit, e fitores mbi të keqen dhe e përuljes për ata që u flejuan vetëm pse ishin një kombë, vetëm pse ishin një popull i zgjedhur, si thot Bibla. Populli hebrej dhe populli ynë kanë pothuaj si një histori të përbashkët, që nga Gjeneza e deri në ditët tona. Tendenca për shfarosin një kombi që kishtë ndodhur 75 vite me parë u përsërit në kombin tim, ku regjimi kriminal shfarosi dhe tentoi që të shfaros një popull të tërë në Kosovë. Dhe Gjakova, të ndëruar të praneshëm, është një Auschwitz në vete, ku mizorisht ju nështrua këti regjimi brutal. Andaj me plotë të drejt e them se Hitleri dhe Milosevici kishin vizion dhe mision të përbashkë, që të zhdukën dy popuj që janë të vjetër sa vetë historia. Me këtë rast u thasin një rol të rëndësishëm për të shpëtuar hebrejt e kanë luajtur shqiptarët, të cilët në familjet e tyre kanë strehuar shumë hebrej që kishin ikur nga vendet tjera, apo jetonin në Kosovë dhe Shqipëri. Vlen të theksohet se ky aktivitet u përcoll her pas here me pika artistike nga nxënësit e shkollës së muzikës Prenk Jakova, të cilët interpretuan vepra të përpunuara nga autorët shqiptarë.